Në këtë moment e imi është vendosur të këndi intervistës dhe si që u njëftuat me materialin e më parshëm, janë 10 ish antar të këshillit kombëtar drejtues të Partisë Demokratike, por edhe antar të kryesisë sjedhje të forumit rinor të Partisë Demokratike, të cilët kanë bërë një kërkesë për dorëheqjen e Lulzim Bashës, sepse sipas tyre ai është përgjegjës për humbjen e këtyre zgjedhjeve të tretat në radhë që shënon Partia Demokratike. Në studio kam njërin prej firmëtarëve të kësaj kërkese, zotin Ibsen Elezi, një herësh edhe ish kreu i Partisë Demokratike për Degën e Durrës e Kuksit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirësiu gjitha. Zotë Ibsen, fillimisht unë do doja të ndalesha pak në atë zhvillim të ditës së sotme që ka të bëjë me ju, pikërisht me pamjen që jemi duke ndjekur në ekran, jeni prezantuar tek selia e Partisë Demokratike, çfarë ndodhi aty më pas? Ka qenë thjesht ditën e djeshme pas deklaratës Bashës, të drejtën kam pas kontakte dhe komunikim me disa ish eksponent PD-s, njerëz që kanë kontribute, antar, njerëz që më kanë shkruajtur në Facebook. Dhe pashë kishte një denduri shumë të madhe të kërkesës, sepse nuk lëviz asnjë ose çfarë do të bëhet. Pas kësaj deklarate absurde të Lulzim Bashës. Thush mas dy mandateve, dalësh me propozimin që një kryeminist duhet të ketë më shumë mandate, se dy mandate dhe të pretendosh që të humbasësh dy herë dhe të jesh, domethënë është kërkesa absurde, është diçka absurde. Domthonë një njeri duhet të jetë shumë i kapur, po shumë i kapur si Lulzim Basha. Domthonë gjë cilën unë nuk mund në çë mënyrë. I kapur në kuptimin që ka lidhje dhe fije të cilët e kanë sjell deri në drejtimin e Partisë Demokratike që edhe e komandojnë. Sepse vetëm kjo e shpjegon gjithë absurdin. Po ky që ka ardhur nga George Soros i e ka deklaruar vetë Sali Berisha. George Soros i edhe Sali Berisha që ka pas një akt marrëveshje me futjen në rrath e Partisë Demokratike një kontingjent i gjerë njerëzve të George Soros. Dhe e dyta se nga kush mund t'i kapur tjetër, unë nuk e di. Se unë po arsyetoj. Njerëzit që bëjnë gafa kaq të rënda detyrohen nga dikush për t'i bëj. Se një mendje normale nuk mund t'i bëj. Kështu që drejt për drejti, logjika të shonë që ky njëri është i kapur dhe e detyrojnë të bëjë këto skandale politike. Se këto skandale politike kanë të bëjnë me demokracinë tërësi Shqipërie, nuk kanë të bëjnë vetëm me Lulzim Bashën edhe Partinë Demokratike. Se kur njerëzit shohin tilla gjëra si skandalet e Edi Ramës, të Rinvelist, Ilir Metës dhe Lulzim Bashës, janë bëjnë një gamë e gjanë njerëzish këto, fillen edhe humbin besimin. Sepse njerëzit, politikanë tash më shumë se njerëzit, duhet jenë shumë kujdesshëm, pikrisht e ky element. E gafat që bën gjatë karrierës vetë politike, të kenë sa më pak. Keni bërë një kërkesë bashkë me antar të tjerë të këshillit drejtues të Partisë Demokratike, ish antarët, i themi kështu se një pjesë e tyre tashmë nuk janë, Edit Hargji, Nira Bushanti, Bujar Nishani, ju, Bislim Ahmeta, Jarben Imami, Jarben Ristani, Edvin Kulluri, Piro Ahmeta dhe Endrit Hoxha. Që kërkoni? Këtu janë njerëz ndryshëm në Partinë Demokratike që ndoshta s'kanë asnjë lidhje me njëri tjetrin, por kërkojnë të njëjtën gjë. Dorëheqjen e Lulzim Bashës. Largimin e Lulzim Bashës. A dorëhiqet, a e heq këshilli kombëtar, asi si procedohet, kjo është një çështje tjetër. Gjëja më e mirë do ishte që Lulzim Basha dorëhiqej. Thash arsyet sepse. Në momentin që Lulzim Basha nuk dorëhiqet, atëherë normalisht ne si demokrat duhet gjejmë një zgjidhje, se s'mund ta lëmë kështu situatën. S'mund pranoj unë që të shoh me sytë mi si deri tash ti që ka qenë diskutueshmi për demokrat, nëse është apo jo Lulzim Basha lideri i duhur, ka qenë shumë e vështirë për t'u mbush mendjen. Ndërsa sot është e qartë si drita e diellit. Kështu që sot e vetmja gjë që duhet kërkojmë ne tashti me qenë se ky s'do dorëheqje është largimin e tij. Është përgjegjësi kryesor sipas jush i humbjes së zgjedhjeve të 25 prill? Gjithmonë ai që drejton një proces është përgjegjësi kryesor. Gjithmonë në çfarë? Ju pristi dorëheqjen ndërkohë pas humbjes së Partisë Demokratike në këto zgjedhje dhe që nuk erdhi? Unë dje kur kam pas fondin, fondin e deklaratës Lulzim Bashës para se dilte, unë kam ditë se si jep dorëheqje. E kam ditë se do ta bëj këtë budallik. Sepse ky është një budallik i madh që do t'i kushtoj shumë Lulzim Bashës për karrierën e vet, po për emrin e vet që e kanë dhot, po që do e shkërmoq fare në sy të opinionit publik emrin e tij. Patjetër që Lulzim Basha do largohet, sepse është presioni i demokratëve që do rritet aty. Mendoni se do të keni mbështetjen edhe të demokratëve të tjerë që janë aktiv në fakt, dhe jo si ju të tërheqni. Unë nuk kam bërë thirrje të jemi të gjithë aty. Unë nuk kam pasi qëllim të marr, domthonë atë rolin e drejtuesit kësaj pune,
Po ju kam bothirë dhe kam thënë do ta bën, ju kam kërku tjerëve ta bëjnë një thirrje që ti bashkangjitë mund. Në vakum të mos bëm me kësaj thirrje e bonaun. Është thjesht një thirrje që të mblidhen demokratë. Deklaratën e Kadillit dhe të Nishanit dhe të Genspolos, po ashtu që u rreshtuan drejtmarrjes përgjegjësive për humbjen dhe qendrimin e opozitës 8 vite nga Ana Lulzim Bashës. Si e kam? Pavarësisht unë me këto ndaj me shumë nga këto ndaj pikpamje të ndryshme, te kjo pikë që duhet largohet dhe të bëhen zgjedhje është gjëja më normale. Se në Parti Demokratikun e shpreha sot, e gjova më pas që e kisha shprehë shumë qartë. Se në herat, në momentin që flet edhe je pak aq më tepër që ishte edhe një situatë e acarueshme që do më në herë trysnon edhe mos t'jesh i sakt, po unë kam qenë shumë i qartë, kam thënë që në Parti Demokratik duhet hape tashmë një gar pikpamjesh, jo gara emra si që shbo gjithmonë. Gara pikpamjesh është demokraci. Unë dal, tjetri del dhe kush do që do të kandidoj, thotë këto janë pikpamjet e mija. Zoti Elizi, kemi parë ndërkohë që ka një heshtje nga ana e ish liderit historik të kësaj force politike, zotit Sali Berisha, të paktën një qëndrim duhet ta kishte me rezultatin humbës që ka pasur Partia Demokratike dhe aq më tepër me atë se çfarë po bën dhe si po sillet Lulzim Basha. Pse mendoni që ka një heshtje dhe një qëndrim thuajse inekzistent? Unë në rastin e doktorit, do e shija problemin ndrysh. Po. Me dashin ose pa dashin e dikuj, me të mirë dhe me të qijat e veta, Sali Berisha ka qenë një ndër lider, jo një ndër, por lideri historik i Partisë Demokratike, se e ka drejtu. Dhe ka pas periudha të qeverisës mirë, ka pas periudha të qeverisës dobët vet. Po gjithsesi, ashtu siç e pranojnë edhe të gjithë kundërshtarët e vet, ka qenë një lider me karakter. Fakti që së fundi Sali Berisha merret me shumë gjëra të vogla, do më ja uli imazhin, po dëmi nuk është vetëm i Sali Berishës, si shi gjithë demokratëve, sepse po të kishte rujt imazhin e pas 2013-ës, pa u përzi fare në këto budallë që të përditshme, normal për çështën madhore, takon, po të merresh çdo ditë me statuse e tjerë me radhë, zvoglon veten. Është problemi, unë nuk e di, se do më pse duhet ta bëj këtë, sepse nuk është se Sali Berisha ka nevojë ta mësoj dikush. Po të përfundosht ndër të shpërndash statuset e Edi Palokës e Gjelal Mziut e tjerë me bo komente e këshu militanteske, nuk është ajo që unë du të sho. Dëmën, ajo që mu më dhimëset dhe e sho me keqardhje. Dhe nuk presa asgjë farë në këtë moment nga Sali Berisha për të pronën. Duhet ta kishte bo, nuk e ka, po duhet ta kishte bo që ditën e sotme. Ju në fakte, prisni... Janë regula flet për parimet. Po. Kur Sali Berisha flet dhe diskuton gjithmonë. Dashur të përqëta dhe referencat e veta e ka gjithmonë, po ta ngjyrë Sali Berishën thotë, merr një parim mbi cilin e ndërton argumentin. Në këtë rast ka një parim, një njerëz i cili dështon disa herë, patjetër që duhet largohet. Unë di një shprehje një në një debat hershëm dhe e maj mend edhe sot me Sali Berishën. Mos i stimulo humbësit, se sjellin humbje. Po ti kur këtë, domthonë, mësim po e themun, jo u shpërndan tjerëve. Atëherë, si ka mundësi që mos ta kesh vetë në fokus, dhe veprimtari, se ka fundja fundit, ndoshta Lulzim Basha në 2013 ka fitu me vota, por pa ndimën e Sali Berishës absolutisht, nuk do të kishte fitu. Që ndim? Ndimën sepse e ka marrë, dhe e ka vënë pozicionet rëndësishme. Tashi po e marrin vesh nëse sa i do pas ka qenë ky. Nëse di se si nuk është diskreditu kur ka qenë minister, si e kanë mulu kaq bukur. Ky është masku shumë bukur. Domthonë Sali Berisha e ka masku këtë që ta sjell 2013-ën gatshëm për të bërë kryetar partie. Dhe kjo nuk është e ndershme dhe moralshme. Sepse po i vujnë pasojat. Është përgjigje Sali Berisha, po aq sa Lulzim Basha për mua. Po. Për një pjesë, për një kategori tjetër që duan të kenë rezerva, po. Për shkak të faktit që thonë, po jo, ju keni ke punu me, ke qenë kryetari Kuksit, ai tjetri ka qenë ministër e tjetër, ne duhet ta shohim, nuk është problemi që në politikë duhet flasim ne me faktin e hatërmbetjeve, ose qeftëmbetjeve, ose edhe me faktin e dashamirësish ndaj diku. Realitetit është mirë t'i thuhet realitet. Dhe kjo që po them unë është realitet. Demokratët për mund, gjithmonë si mas vështrimit tim. E qarë, gjithmonë jemi duke biseduar bashkë. Demokratët ndërkohë, zgjedhjet e 25 prillit, e prisnin që të fitonte Partia Demokratike pas 8 vitesh në pushtet, apo thjesht besonin se do të kishte një rotacion pushtetesh, dhe nuk e mendonin që mund të mundej Edi Rama me anë të votës zgjedhësve. Shiu, në 2018 kam pas një lëvizje për të protestu të PD-ja për të largu Lulzim Bashën. Po? Për rrethana
të momentit, sepse ndodhi ngjarja e studentave, ndodhi zgjedhjet më në Partisë Demokratike, do më ne bënin të pamundur. Ndërkohë që ne donim tentonim bënim protestë, këto Partia Demokratike thriste protest falsë te kryeministria. Po. Do më ndodhi një situatë që nuk e bëm. Edhe unë mendova që nuk janë pjekë kushtet. Dhe që nga ajo periudhë un kam qenë shumë i kujdesshëm në raport me qëndrimin ndaj Lulzimbashës. Pse po e them këtë? Po e them këtë sepse Lulzim Basha fillmas konsolidimit të strukturës drejtuese të Partisë Demokratike në 2010 u fut një procesi ndërzimit të mandateve. Pa. Procesi i ndërzimit të mandateve është një proces radikal dhe duhet garantuar që jep sukses. Mm-hmm. Pra proces është një veprim radikal i cili normalisht duhet ta garantoj. Mund të bëhet ai. Mm-hmm. Ai proces mund të bëhet, por kur nuk tërhiqesh nga kauza. Dhe në momentin që ti merr një nisëm radikale dhe të rriqesh nga kauza, duhet largohesh bashkë me kauzën, cilës janë nise. Mm-hmm. Nërsa Lulzim Basha si pa mas 10 protestave, si asgjë fare, u rikthye edhe njëherë një proces normal. Edi Rama, me cilin s'mund bëhen zgjedhje, u betu në kishë Laçit, u betu në xhami, u betu në kisha, ku e di në gjitha këto institucionet që... Së në dignitetin edhe në natyrën e politikanit i bëj këto, dhe për së fundi i trathoj demokrat. A ishte trathje e pastër. Dhe unë mendoj që Lulzim Basha ka kryer me 10 veprime të tilla, që duhet ta kishim largu me kohë. Kjo e fundit që po ndodh tashi është se s'kemi ku shkojmë, do ta largojmë se s'kemi ku shkojmë. Pra, kjo nuk është merite jona, kjo është domosdoshmëri. Ka shumë patnesi në rrave të demokratve, Ipsen, në lidhje me atës e qëfar un di që nuk hap dot Facebookun. Un di që nuk e hap dot Facebookun. Po di të them se kam aj shumë komente. Qëfar thon aty? Po të vinë, do më në një tapësh Facebookun edhe të gjesh 300 komente që duhen lexu, ose të gjesh 300 shkrimin në inbox. Që kërkojnë largimin e Bashës. Po që largojnë largimin e Bashës, tash edhe ditën e sotme. Po. Ta thash, dje u bë një thirrje shpejt publike për sot, që të kishte një reagim. Dhe duhet kishte një reagim që të nxiste situatën. Prap nesër në orën 11 do mblidhen më shumë. Përpara selisë Partisë Demokratike. Patjetër përpara selisë, patjetër. Ne nuk jemi nuk shkojmë te selia demokratike për të krijuar konflikte. Është shtëpia e demokratëve, thatë ju. Ajo është shtëpia e demokratëve. Aty nuk është pronar as Lul Basha, as Ali Berisha, dhe as kush nga ato që mendojnë. Aty pronar është ai që merr shumicën, votohet nga shumica e demokratëve për ta drejtuar pra aq kohë sa ja japin. Do tentoni të komunikoni me të për të mësuar më shumë apo nuk e keni në plan me Kryedemokratin Basha? T'ja thoni kërkesa siç doni t'ja thoni drejt për drejt. Po i kanë nuk e keni këtë qëllim. Nuk përbën asnjë lloj largimin e tij. Kush mund të jetë në kryet Partisë Demokratike në mos Lulzim Basha? Ju tha duhet të jetë një garë hapur, pikpamjesh mbi të gjitha. Dhe që k mund të projektoni ju si një kryetar të ardhshëm për Partinë Demokratike? Unë nuk duhet të projektoj asnjë se s'mundem të projektoj për momentin, por duhet të them nëse gara do jetë një garë serioze. Po. 2 mujore, ku të jenë me platforma, takon në porrethe e tjerë me radh, do paraqes pa tjetër drejtusin më të mirë të mundshëm. Dhe ky drejtusi mundshëm, që do i tregoj dhe do fitoj besimin e demokratëve, pa tjetër që do sill një parti demokratike ndryshe. Nuk ka se si e, sepse një njeri që del nga një proces demokratik, i mbështetur në votë dhe në pikpamje, ai pa tjetër që do bëhet, do jetë një lider i lidhur ngusht me ato pikpamje, për të realizua ato. Një njëri i marrë i katapultum, pa tjetër që nuk i ka këto komponent. E shihni të shpërndarë Partinë Demokratike, të përqarë po ashtu, nuk ka një bosh ku të mlidhen në base gjithë demokratët, sepse shumë janë larguar, kanë krijuar dhe forcat e tyre politike. Parashikoni një bashkim të mundshëm demokratëve, ndoshta me largimin e Lulzim Bashës, siç thoni ju? Unë vazhdoj të rri besnik idesë time, që bashkimin e PD-s nuk e sjellin emrat më shumë se sa e sjell, edhe emrat kanë ndikimin e vet, tash që mos kalojnë në ekstremin tjetër, por e sjellin gara dhe pikpamjet, patjetër. Duhet kthehet një parti konservatore. Nuk e marrim vesh kush është më konservatore, apo PD-ja apo PS-ja. Nuk e kuptojmë dot. Janë prish skalionet. Skalionet janë të tilla. Janë polet kundërta që duhet të ekzistojnë për të vuajë ekuilibrat. Si në natyrë që ekzistojnë me polet kundërta funksionon, do më gjithë natyra funksionon mbi bazën mbi parimin e të kundërtave. Po, duhet të ekzistojë. Patjetër duhet të ekzistojë edhe në politikë. Këto e kanë prish këtë. Dhe do më han skena politike patjetër që do vuj. Gjithë shoqëria do vuj.
duke pas dy skalione në momentin që njëri nga këto skalione nuk kryen detyrimet e veta, opinioni që janë populli, votojnë skalionin tjetër dhe kështu gjithmonë krijohet një balancë e dur që mos dalin nga shinat. Këto çka kanë bojë, janë kthy nuk e din kush e tërheq litarin, e kanë marrë litarin vetëm nga e majta e tërheqin se janë bot gjithë majt, edhe kanë shkuar kanë tërheqë gjithë janë rrezuar gjithë me litarin anë matan. S'ka kush e mana krau tjetër, më thon bo. Kështu që duhet të themë, duhet rithemelu. Partia Demokratike, domethënë, spari në koncept, në pikpamje dhe ti bashkangjesim misionin e vet historik që ka tashi se është momenti për pas mision historik si 91-shin. Pse? Sepse shoqëria shqiptare dhe po gjithë ekonomia dhe gjithë spektri politik ka degraduar shkeq sa vetëm kjo rrugë do ishte rruga e shpëtimit. Ndërkohë kemi një vetë propozim nga ana e Zotit Fatbart Kadili për të qenë në pjesë e garës për kryesin dhe për kryetarin e Partisë Demokratike. Çfarë ju thotë ky propozim? E mbështesni? Unë njoh nga media si e njini ju, për shkak të qëndrimit që e kam pa, domethënë mund ta kem edhe qëndrimin e gabum, e shoh nga veprimtaria e vet politike këto kohë. Po. Është e drejta e vet legjitime, statutuore. Që nëse disa kritere që duhet vendoset nga në përgarën, a i plotëson, pa tjetër që duhet kandidoj, pavarësi se mund tjetë në pikpamje i kundërt me mu. Në momentin që ne mohojmë të drejtën dikuj për të kandidu, aty nuk ka demokraci. Në qofë se dikush është më i zotis e ty dhe bind antarët e Partisë Demokratike për drejtu, nuk ka pse ajo sjell bashkimin, atër bashkohemin. Po ti në qofë se i merë dhe i katapulton dhe i emron njerëzit në përdetyra, këtu nuk ka bashkim. Këtu ka servilizm, ka cavirje. Ton nga kjo shkollë ka dal, Ulzim Basha ka dal nga shkolla e Kacavirrjes. Që do të thot? Që do të thot e kanë marrë, kanë katapultuar dhe ky këtë këtë do bëj, do katapultoj të tjerë. Dhe sistemi është sistemi ferrës që kanë krijuar këto, nuk mund të cilë produkt. Që krijojnë mbështetjen, thonë ju, vazhdueshme. Po patjetër, sepse ky është këto e shohin se duhet e bëna një krahasim sot. Dikur ka ekzistuar politika e fiseve. Sot u transformu politika e fiseve me politikën e klaneve që nuk klaneve dhe njojeve personale për të bërë karrierë, cilët nuk kanë asnjë komponent të performancës, të karrierës reale. Kështu bëhet karrierë duke qenë servil. Çfarë bën ti deformon njerëzit në karakter? Dhe ky mjedis politik që është ky mjedis servilash politik nuk ka se si prodhon lidera pastaj. Është një tokë që mos ta punosh mirë, nuk ka se si prodhon bimësinë. Është një krahasim nëse arrit ata shpreh masën e duhur. Për të kthyer tek procesi 25 aprillit, zoti Elezi, mendoni se karta që luajti Lulzim Basha, jo vetëm me vizionin që ai kishte për të sjellë emra kandidatësh në listat e tij, por edhe për qenë vetë kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë, solli këtë votë humse për Partinë Demokratike apo nuk funksionoi qoftë edhe bashkëpunimi që ai do të kishte më pas me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Pra Basha si lider nuk frymëzon që erdhi kjo lloj vote apo e pat problemin edhe tek listat dhe tek bashkëpunimi që mund të kishte me LSI-n. Sipas nuk mendoj që Basha është lider. Basha mund të jetë një teknicien që si jam i sigurt do nuk është lider, sepse ka disa komponent lideri. Është njëri që ka një vizion she aty ku nuk shohin dot të tjerë. Domthonë është njëri që ndrushëm dhe i zoti për të shku drejt ati, për ndërtu stafe për të shku dhe i përgjithshëm. Nuk e ka treguar në këto vite që ka qenë në kryet Partisë Demokratike, thonë ju? Domthon, të parën ta marrim, shetë e hunda e vet. E dyta, vendosmëri nuk e ka se sa herë nis një punë e lehtë. Shetë e hunda e vet? Po, drejt e hunda e vet shë. Pra, nuk është rrafam. Absolutisht, po sot asnjëherë kur ke ngjuar Bashën për një vizion. Domthon, e nis me një kaos të madhe, siç është kapja e shtetit nga mafia, krimi ekonomik, ekonomiko-politike dhe përfundon me ca argumenta ordinere tjerë me radhë që jo që s'mund t'jen argumenta, po kur ngatron topat në filozofi, kur ka një shembull bukur të gotës me topat, kur fut topat e vegjël para të mëdheve, nuk i metet hapësirë atyre të mëdheve. Edhe kjo i ka ndodhur Lulzim Bashës. Për të vizioni, edhe për të që ndryshmëria ka marrë protestat i ka lënë gjysmë, më thuj një rast që nuk e ka lënë pun gjysmë. Po pse ka lënë pun gjysmë, sipas jush? A të vetëm zoti Basha. A vetëm ai mund ta. A i thot që në momentin final të ndërkomtarit që t'u bëj. E disa ere kam gjukë të. Në 2015, tha që do braktisim reformën territoriale, më fund tha do shkon një gjithë ndërkomtarve që t'u bëjmë. Pas ta erdi në rastin e 2017, ndërkomtarve që t'u bëjmë. Pas ta erdi në 2019, ndërkomtarve që t'u bëjmë. Ta shi do thoi pak ndërkomtarve që t'u bëjmë. Po ti mirë, budalaja që përplasesh me ndërkomtarët pra? Ose ndërkomtarët nuk kanë besim të ty.
Se shkjo që ndërkombëtarët kanë besim te ky më shumë se sa sepse ti thua ndërkombëtarëve me argumente atyre me radhë që kjo qeveri ka këto probleme dhe ti je vetëm në rregull, domthonë të kesh staturën morale dhe të politikanit në rregull, patjetër që ndërkombëtarët do të ngjojnë. S'mund të mbrojnë ndërkombëtarët krimin ekonomik edhe sistemin mafios ndërtuar në Shqipëri. Me Lulzim Bashën, në kryet Partisë Demokratike Edi Rama i ka fituar 3 herë zgjedhjet. Mendoni se nëse Basha nuk largohet, ka shanse për mandatin e 4-t, Rama? Apo mendoni largimin e Bashës? Po shif, ka dy gjana. Nëse Basha nuk largohet, kjo parti ka për të mbetë me çiftin asaj gruas sot që dilte bërtista atje. Po, si shikoni të ardhmen? Asaj gruas që ngjove një skenë atje që dilte një grua, ajo ka mbetë për ta mbrojtur Lulzim Bashën te dera e PD-s. Po thoni që do t'i largohen demokratët? Po qish, se s'ka kush rri më. Domthonë, pse situata është alarmante? Situata është alarmante sepse do shkrihet Partia Demokratike, është emër historik Partia Demokratike. Nuk jemi këtu për të tallë me një emër historik. Ky emër historik nuk ka të bëjë me individ. Ka të bëjë me historinë nga 45-a e mrapa. Janë familje, njerëz kontributor, studentat e dhjetorit, e 30 vjet kontributor të tjerë që kanë punu. Jo të gjithë kanë vjet në Partinë Demokratike. Ka me qindra mira demokrat që kanë sakrifiku, kanë punu për Partinë Demokratike. Kështu që kjo parti, që është parti historike, duhet shpëtuar se është në interesin e kombit shqiptar, nuk është vetëm në interesin e antarëve të Partisë Demokratike. Në qoftë se duam ta lëmë ta kthejmë si LDK-n e Ibrahim Rrugovës që e ktheu Isa Mustafa, humbte një herë Isa Mustafa, humbte së dyti, humbte së treti, bëhet ca marrveshje dhe e bajatosi politikën në Kosovë bashkë me ato aktorë të tjerë, bajatosi edhe LDK-n. Ku mrit LDK-a në 12%? Ky është i njëjti fat. Keni ambicie për qënë kandidat për kryetari Partisë Demokratike, zotë Elezi? Unë për momentin kam një pun time në private që jam i zënë deri në fyt, edhe thëm i shala që vijen këtë pun në vi, edhe t'jem pak më i lirëshëm, që mos s'kam ko për t'argju kaj shumë, po fakti që unë kam qenë aktiv sa ko dhe sot, sepse unë e kam një regull, në fushatat elektorale, gati 2 muaj para, unë nuk mund prononcohem, dhe nuk jam prononcu në erë kundra Lulzim Basës dhe Partisë Demokratike. Bile me dashamirësinë më të madhe një kandidatit Partisë Demokratike në Kukës, edhe në Tropoj janë bashkangjitë, se ishin figura me vërtet shumë të mira. Po, me avlente që ti më shtesë. Sepse, kur e mira është e mirë, nuk mund të thush e keqe me zorë, se pasaj e kthehesh në ilizëm, më hush dhe gja. Dhe zgjedhjet e Kukës, zgjedhjet e kandidatëve në Kukës, për shembull, unë e kam vlerësu. Se kush e ka bërë, si e kanë bërë, po është zgjedhje e mirë. Dhe po thoni për Flamur Hoxhën? Por Flamur Hoxhën dhe Isuf Qelën, të dy. Që kryen dhanë edhe një fitor. Pse u dha një fitor e bindshëm në Kukës? 62%. Asnjë qark tjetër nuk u. Për shkak sepse nuk kishin njerëzit kontestim dhe të gjithë u fokusuan dhe u bashkuan që të ndihmojnë këtë figurë. Është detyra e tyre pastaj ti përfaqësojnë me dinjitet. Mesazhi që i drejtoni demokratëve së fundmi, sepse jemi në limitet e kohës. Mesazhi që i drejtoni demokratëve është në orën 11. Duhet vini te selia e partisë. Nesër po thonë? Nesër dhe në vazhdim. Po, sepse është e vetmja formë që ne të jemi aty. Lulzim Basha ta kuptoi që demokratët duan shpëtimin e Partisë Demokratike më shumë se më shumë se vendstrehimin e Lulit, se është ky vendstrehimi i Lulit tash. Kjo është, s'kam çfarë mesazhi. Edhe e dyta. Nëse gjeni deri mbyllur si sot? Jo, ato sot e mbyllën derë, nuk ishte normale, sepse s'është normale që kemi të futemi në konflikt. Shumë unë një pjesë personave aty i njifshe. Jo po kemi urdhër, jo po s'kemi urdhër. Se s'është problemi që është hapësh derën. Po në momentin që ti e kthen problemin në konflikt, harrohet arsyeja, kauza për cilën ti je aty. Kjo është arsyeja që ne u tërhoqëm, se s'është problem të shkojmë të rrim aty të futemi me zërë. S'është ky misioni. E qartë. Fatkeqësia është e Lulzim Bashës që ka gjetë domos fundi këto metoda për të mbrojtur veten e vet. Nuk mund të mbrohesh kështu. S'mund të mbrohesh nga demokrat kurrë. Faleminderit shumë. Edhe unë ju falenderoj. Që ishit pranishëm në studion e Report Televizion, ishim me zotin Ibsen Elezi. Një hapësirë shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak.